Ti nuk je duke mbandë një pilur që nuk duhet të përdoret në alkohol, apo jo? Por më rëmë ishte si kur dikush tjetër doli nga jo e lifë. Jo, unë nuk kam nevoj për këtë gjëra. Unë jam më mirë pa këto. Punë të mbarë, Mavis. Ah, zonjë, unë do e bëjmë njerë kafën tuaj. Mos në zito. A nuk erdi më bramë ferati? Nuk erdi. Ti rritë, këta fëmi si kur të ishin të tutë, Mavis. Ti e di më mirë se cila është arsyeja. Një fjalë divorci për qarkullon në këtë shtëpi përse? A, çfar të thotë të ndahen? Kjo nuk mund të ndodhë, sigurisht që jo. Jo, jo. Në kompani është ferati? A, mendoj se ati është. Thuaj shëferit të më qoj ati e pas kafesime. Shiko doli shkëllqyshëm, i këtë pasla të një. Haj, sa të lideroj jeni me njëra tjetër një dyja. Më lutojnë sytë kur ju shë për zotin. A është gati vajza ime? Hajtë se po vanohemi. Ergë të hu shumë në kopsht të mirë. Mos në jua s'kën të të shqetsoj ose të të lëndoj ty. Kur të të shqetsoj atë të shpirt? Unë? Apo më ofendon ti mua? Po përpishë është të më thua gjithka? Jo, nuk po të ofendoj ty, Dila. Ndallë se vërpruar i kështu para gjuneshit. A të shihemi në mbrëmje. Ndoshta kemi punë sonte? Mund të shkojmë diku, ndoshta do ta çojë fëmijën tim në park. O zot, o zot. Çfarë po shikon ti kështu? A nuk të thash të mos më shikoje kështu më gjynesh? A nuk të thash? Në rregull, ju mund të debatoni, edhe të grindeni, por ta kërcnosh me gjyneshin është atë mërshme. Këtë vetëm firati nuk ja bëri Elifit, tani e bëri edhe ai. Jeta ime. Gjithë kjo është në një moment zemërimi, duhet them, firati nuk do ta bënte një gjë të tillë. Ti apo tallesh Alper? Ti bojmë brom firatin, apo? Mirë, le të themi se e faj atë. Por kërkesa për divorc është jo reale, zemër. Imagjino që gjithçka është në rrugën dhe ju jeni duke ngrënë në mëngjes me familjen tënde, jeni të lumtur të gjithë dhe papritmas dikush troket në derën tënde. Është postieri dhe ju jep zarfin e kërkesës së divorcit. Ç'do thuash për këtë tani? Ti në fakt po e mbron firatin. Ajo hoqi dorë, aplikimi nuk duhej të kishte ardhur fare. E dashura ime, fakti që ajo hoqi dorë nuk e justifikon kërkesën e saj për divorc pa e njoftuar firatin. Hajde të shohim tani arritëm. Alper, ku është ky vend? Ku do të hamë mëngjes, Alper? Së pari të zgjidhim gjërat. Më pas të trajtoj me mëngjesin më të shijshëm, të premtoj. Çfarë do të thuash? Do të jemi të urritur pasi do t'japim gjak. Pse, Alper? Sepse do t'kemi një datë dasme. Dhe gjonë, në regull, në regull. E di, do të thuar se nuk është koha, si do mos kur Elifi dhe Firati janë në një gjendje të thjellë. Por unë duhet të njës ditën me ty, Furja. Duhet t'kemi shtëpi, të gatuajmë bashkë, nuk e di të lajmë robat. Edhe nëse duhet të debatojmë, do t'grindemi atje dhe do t'zgjidhim gjithë shka. Por, Alper... është koha, me vërtet. Të me thanë, më thuaj, a nuk meritojmë diçka të mrekullueshme, ha? Në fakt, për të qëtë me. Më beso mua, kur Elifi dhe Virati dhe dhe gjojnë të lajmë, ata do t'jenë shumë të lumtur. Në vërtet? Po, pra.
Në regull, atëherë të shkojmë. Hajde. A e gati? Mendoj se po. Kur të razon. Me çfarë do të më kërcënosh këtë herë? Elif, duhet që të flasim bashkë. Ma thiri, zonja, ti e bërë. Ma di shpejt e bërë. Më kërcënove fillë me gjyneshin? Ma pas të ke pikur telefonin dhe u zhduke gjatë gjithë natës. Tani më sova se do të bësh kërkesë për divorcë. Dëgjo, gjithçka doli jashtë kontrollit, nuk e përballova. Unë nuk do të divorcojmë nga Tifirat. Po e bëj këtë për shkak të Gjyneshit. Çfarë do që të bësh? Unë nuk do të divorcohem. Elif, kam bërë një gabim shumë të madh. Po ti gabove, Firat. Të kam dashur më shumë se çdo gjë, të kam besuar më shumë se kushdo tjetër. Ti më kërcënove me Gjyneshin. Edhe pse e din se sa shumë e dua atë, e di se sa kam luftuar për Gjyneshin dhe prapë ma bëre këtë. Po ti ke bërë një gabim të tmerrshëm, Firat. E çfarë dreqin duhet të bëjë? Që jemi së shvejti? Ditë mbarë. Ata tash më në haruar më njerë. A ke kohë ti? Do shta mund të pinë nga një kafe bashkë. Do të doja, por kam kaq shumë takime sot. A mos e zemruar me mua? I zemruar, se? Nga ta di, pra, pas ati valzimi atë mbrëmje, në fakt foljen për të, por... Jo, me të vërtet jam shumë i zënë sot. Ishe ai që gjithmonë më ofrohet të bënim diçka. Por tani duket sikur po ik nga unë. Kështu po e shoh. Unë nuk jam duke ikur, jo. Seriozisht, jam i zënë sot. Dëgjo. Kolegët e mi më çuan në një restoran një ditë tjetër. Atje më pëlqeu shumë. Mendova të të shoj atje. Në fakt, nëse je e lirë sonte. Sigurisht që mundet. Unë edhe ashtu jam e lirë. Në rregull. Atëherë do të gjej një datë për Gjyneshin dhe Mytin, ata mund të kalojnë së bashku. Por unë të vërtet duhet të shkoj tani Elif. Të telefonoj më vonë, mirë? Bën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonja Sude. Ah, çfarë ditë e bukur apo jo? Mirë mëngjesi edhe njëherë. Ke humbur një mëngjes perfekt, Frat. Sude, bol, pash një zë. Ai nuk po bëj asgjë për vesë, Frat. Doja të të pyes diçka. Sot jam shumë e zënë. Unë sot kam shumë takime të rëndësishme, por... Por ndoshta, dëshiron për sëri të vish të kënsonte, apo ja? Sude, ndalo. Doja, ti si një disa dosje, zotri piratit. Në rihu, në rihu. Nuk dhe të besoni se çfarë ndodhi tani. Filat? Vla? A je mirë ti? Ska ndodhur diçka e keqe, apo jo? Alper bëra një gabim të tmerrshëm. Një
gabim të? Qëfar ki bërë, vla? Bërë, unë kam kaluar në atë në shtëpinë e sudës. Qëfar? Hyrë, vla, hyrë. Hyrë, brenda, heja. Nuk e falë, të më falë. Dua të them, a nuk e tira, a nuk e pyte nëse e kishte seriozisht? A i më mori. Dhe qëfar të tha? A i vazhdo në të toshte se duhet të flisnim dhe se bëri një gabim. A i të ofroj të bisedoni? E për qëfar të të flasim, Fulja? Ja, nuk e di, ndoshta do të kërkoj falje. Nëse do ishte kështu, a i s'do të kërkon të avokatin? Për të shpejtuar të gjithë procesin e divorcit, Fulja. Thjesht nuk do e bënte. Unë nuk e kuptoj si arritëm në këtë pikë, Elif. Me të vërtet, nëse Firati do t'ishte këtu, do t'a coptoja. Por ti nuk mund t'a bësh atë. Por ti mund t'a rregullosh vetë këtë. Unë nuk mund të rregulloj asgjë më. Shkova atje, shkova dhe u përpoqa të flisja me Firatin. Por ky është rezultati. Çfarë do të bësh pra? Nuk e di. Por unë nuk do t'a divorcoj. Ndërëshë nuk do t'a shok gjuneshin. Ndoshta i nuk më do më. Burri që ullë para te e dhe të propozoj një ditë më para nuk të do, Elif. Përveç kësaj edhe ti e do shumë atë, ndërsa ju e dëni njëri tjetrin ka shumë, si mund të përfundoni kështu, nuk e kuptoj. Ma e pranë? Qëpa ndodhi Foljakja dhe në Gjak? Ndodhi diqka? Unë jam mirë. Ashtu, sot në mëngjes unë dhe Alperi... Qëpar Alperi? Prit një sekund. Mësë është për një mërtes kjo? Ja, Elif, unë i thash Alperit se do t'ishte pa për shtachme dhe risa ti e këtu. Mësë dhe pro tani! Nuk mund t'a besoj e a këtu! Oh, dhjem shumë e lumtur. Shpirti im, ti e motra ime e dashur. Ti e Leonë është vetën për të shkak të problemeve të mija. Mos u bëj që sharake unë. Qfar, po ti? Mendo pak për vetën tënde. Dhe unë në këtë jetën time të kam ty dhe e kam Gjuneshin. Lumturia juaj është shumë e rëndësishme për mua. Por nuk e sheh se sa e lumtur jam që e dëgjova këtë? Se sheh? E ja këtu. E është rënda ime. Vëlla, unë piva alkohol dhe u dhe. Dhe pasaj ajo më tha që të prisja atje, erdi më mori dhe më qojnë në shtinës. Dhe më pas më kujtohet kështu si mjegu, dhe kur zgjova në mëngjes, pash që ishim në të njëjtin shtat. Si mund të bësh këtë vëlla, si mund të bëje? Ka morë të tëra që të mbroj. Unë them të gjithve që Firati e do Elifin, kurse ti flije me Suden, ashtu? Më thuaj, a ka kuptim kjo gjë? Alperi, jam i dashuruar me Elifin dhe ti e din. Çfarë mund të bëje? U zemërova dhe piva, nuk duroja dot. Është fakt që bëra një gabim. Çfarë mund të bëje? Ishte një gabim. E merr vesh, ishte një gabim, kaq. Of. Of. Çfarë do të ndodh tani? E si mund ta di këtë, Alper? Nuk e di. Nuk e di çfarë do bëj më pas. Sudes do të thotë të shkosh kurë ti apo jo vëlla? Ai do të kërcënoj, nuk mund. Ai nuk mund të më kërcënoj sepse unë do shkoj t'ia shpjegoj gjithçka gruas si me pikë për pikë. Çfarë? Do t'ia tregosh te Elifit? Ti vërtet je jashtë mendjes. Ai është mendur një njerëz. Vëlla, unë u solla si idiot me të. Kam bërë një gabim. Dhe jam gati të paguaj për të gjithçka. Problemi im nuk je ti vëlla, nuk më bëhet vonë për ty. Nuk mërzitem as pak. Kush është? Ti e kërcënove se nuk do ta shikte Gjuneshin. E shkatrove vajzën. Tani ja do t'ia rrëfesh këtë apo jo? Çfarë duhet të bëj, më thuaj. Më thuaj çfarë duhet të bëj, Alper, ha? Ha? Shikoj, unë kam shumë arsye për të mos i besuar Sudes. Po kështu edhe ti. Kështu edhe ti, vëlla. Ti e di që ajo mund të bëj gjithçka për shkak të dashurisë së saj për ty. Ti thua që nuk e mban mend asgjë, apo jo? Mhm. Po sikur të mos kishte ndodhur asgjë, ha? Po sikur kjo të jetë edhe një tjetër lojë e Sudes. Nuk mund të jetë. Thank you.
Mirë se erdhët. Ju lutem tregoni zotri Firati se gjyshja e tij është këtu. Por zotri Firati nuk është në kompani zonë. Atëherë telefonojeni për ta informuar bi. Unë do të pres në zyrën e tij. Në cilën anë është? Ju ngjitun i lart zonë, unë do ta telefonoj tani, miqtë mi do t'ju ndihmojnë. Faleminderit. Jeni të mirëpritur. Kush erdhi? Gjyshja zotri Firati, zonja Sude. Zonja Ajten, mirë se erdhët. Unë jam Sude, menaxheri i përgjithshëm i kompanisë. Ikja e ti nga shkolla, apo jo? Aha. Edi vajs. Firati ju përmendi juve kur erdhi Natana. Ah, mos qëndro në këmbi, e ja të ulemi. Ah, sigurisht. E po me qëra fjala. Do të jatë me kishe thënë më parë se do vish. Ne do të bënim përgatitje për t'ju pritur momi. Nuk e kisha planifikuar. Firati nuk erdhi në shtëpi mbrëm, kështu që erdha ti bëj një vizitë. Çfarë ndodhi bi? Jeni shumë të ngarkuar këto ditë apo? Haj, kjo nuk duket edhe atë shumë keq, ha? Ha? Pa besueshme. Është edhe e parë që shoh Elifin me një fustan të bukur si kjo. Në fakt është njësoj si gjithmonë. Frati është i tillë, kur është i zënë ai është ose në kompani ose në fermë, dhe ne sigurisht nuk e lëm vetëm. Kur them ne, mendoj unë dhe Alperi. E kuptova, bi. Me qëra fjala, zonja Ajten, ngushimet e mia, më vjen shumë keq për zotri Gjemilin. Sigurisht, edhe për zonjën Imran, gjithashtu, nuk mund të të kalonim të ronditjen. Qëfar ndodhi, ndodhi, bi. Ne duhet të përqëndrojemi në atë që kemi përpara. Sigurisht. Kështu që kam vendosur të qëndroj në Stambol, pra një për vetëmi. Sa bukur. Shpresoj se do të i rregullojmë gjërat së bashku. Me që është kështu, dua të njihem më shumë me miqtë të Firatit, edhe unë. Për shembull, nëse do të bashkohemi sonte për darkë, ky do të jetë një hap i parë apo jo? Ah, sigurisht, sigurisht. Me kënaqësi. Do doja më shumë që t'ju njihja edhe unë. Gjyshja ime? Djali im? Mirë se erdhe. Ku ke qenë, bir? Më ka marrë malli shumë për ty mua. E ja, ashtu, kam qenë pak i zënë, gjyshe. Sigurisht, punë. Gjithsesi, biseduam pak me Sudën ne. Ngjan pikërisht ashtu si që ke përmendur ti. Është shumë elegante dhe shumë e sjellshme. Faleminderit. Mashallah, a nuk do ta namashtronim ata? Me qëra fjale, mirë se erdhe, unë jam... Alper. Faleminderit, Bir. Sa bukur që Firati ka miq që më shtesin kështu. Ne do ta vazhdojmë bisedën tonë më vonë. Unë, sigurisht, sigurisht, ditën e mirë. Atëherë unë duhet të shkoj përsëri mirë se erdhat, shihemi së shpejti. Nuk e di në fakt që do të vije gjyshe. Çfarë mund të bëja, Bir? Nuk erdhe në shtëpi gjithë natën brëm dhe nuk na tregove asgjë. Të kërkoj falje, gjërat u ndërlikuan pak. Jo, për çfarë folët me Sude? Ti e di, Bir, ne folëm vetëm për gjërat rastësishme. Bir, nëse një burr nuk vjen në shtëpi dhe e përbër punën, si Josifik, dhe lë gruan vetëm, do të thosë se atje ka një problem. Çfarë ndodhi me sysh të gruas tënde të do të zgjidhim vetat, do ta porosisë një kafe? Nuk kam nevojë për kafe. Do ta zgjidhësh këtë duke mos ardhur në shtëpi, duke i trajtuar gruën tënde si të huaj kur je në të njëjtën shtëpi. Kështu mendon? Nuk do të funksionoj, Bir. Do të vish në shtëpi sonte.
Do të ulesh pranë gruas tënde në tërëzën e darkës dhe do të bisedosh për të zgjidhur çfarëdo problemi që ke. Në rregull, birim i bukur. Ma gjyshe, me dëgjo, unë... Do të thuash diçka? Do e thëja, shihemi në mbrëmje. Ti e i vetmi burë në atë shtëpi. Ti duhet të ambash shtëpi në bashkë. Unë, motra jote, gruaja jote, të gjithë ne kemi nevojë për ty, birim. Tani që jam jashtë shtëpisë, do të bëj edhe një shëtitje në për Stamboll. Mendoj se ti nuk mund më dërgosh. Dakord. Pas një ditë mbarë në punë, një pim. Shihemi në darkë sonte. Mirë pafshim. Luani im. Ümit. Ti kush je? Lëre fëmijën, lëre Ümitin të qetë. Unë jam... Çfarë, kush je ti? Më përgjigj, çfarë grua? Unë jam dadoja e Ümitit. Më dërgoj zotri Sinani për ta marrë. Ai më falni unë. Unë kur nuk e pash Sinanin këtu mendova... E, ku është Sinani? A i tha se ju bëri disa telefonanta. A, në unë të kontrolloj telefonin tim. Gjene shpirt, prit. Sinan? Elif, të thira atë shumë herë për të të njoftuar. Mirë pashim, Gjenesh. Haj, më vjen keq, më duket se nuk e dëgjova. O, zot, shumë keq, një nga pacientët e mi është në rrezik të lindjes së parakokshme. Duhet të jem në spital patjetër. Patkeqësisht duhet të anulojmë darkën për sonte. Si ashtu? Por unë bëra atë shumë gati për sot. Më vjen keq shumë. Do e rregulloj sa më shpejt jetë e mundur. Mirë, dua të them, do ta bëjmë dikur. Të telefonoj më vonë, mirë? Alo? Gjynesh, hajde lëviz pra. Nuk mund të pres gjithë ditërën ty. Po shkon? Dëshërën të shohësh lullet? Por nësa je po i kemi mbjell ato, duhet të jesh pak e duruar. Ata ka nevoj për pak kohë. Do t'i shohësh një dit. Ata do të bëhen të gjata sa ti. Po, po. Ata ndihëmojmë të zinë me fes. Hajde shkojmë. Punë të mbar. Faleminderit, Elif Shpirt. A mund të bëjmë ndonjë gjë unë dhe Gjyneshi? Jo, ne do kujdesemi për gjithçka. A mos kemi ndonjë të ftuar? Po, e ftuara e zonjës Ajten. Ah, duket se ka ardhur. Asle, hajde bi, hape derën. A ja le të shohim se kush është. Mirë se erdhët. Ah! Shëndetja. Çfarë kërkon ti këtu? A erdhe bi? Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Nëse ai më bukur të lutem, mund të kujdesesh për mysafirën tonë? Unë do kontrolloj tryezën. A, eja me mua ti, eja të shkojmë bashkë. A mund të dalim në kofsh të Elif Shpirt? Je shumë. Me urtitur ti. Ne do të fillim të hamë sa për të vidaj afirat. I e shumë e lumëtër që do të bidej a jytë. E dhe unë. Hajde shko dhe ftonë në nëntën dhe të vijë këto.
është gjithçka gati, bija ime? Po, gati janë zonjë. Gjithçka është ashtu siç keni kërkuar. Të lom të vi. Të presim fratin tani. Se nuk dalon të më godasësh, nuk... Që se jam duke fjetër? Qëfar dëshiron? Unë nuk jam e uritur. Shko thua ju se nuk do të bashkuhe me ta. Mos më prek për sëri më gynesh. Nuk e kisha në... Planë të vijas pak tu. Erda me ftesën të zonjës Ajten, pra nuk ka të bëja zgjë më ty. Ha, kete drejt. Duke marë parasysh bisedën e fundit që e bëm, nuk është e panatyrshme që jemi në marrëdhënie të këqijane. Urdhëroj, gjyshe. A je duke ardhur, Bir? Po, po, erdhë, jam këtu afër derës. Jo, dje ndodhi, Firat. Nata e kaluar ishte e vërtet. Beso apo jo, por ndodhi, nuk mund të injorosh natën e kaluar. Nuk mundesh! Fira shpjet mirë se erdhe, drejka është gati. Elithia, është në dhomën e vet? Jo, ajo është në kopsht, duke biseduar. Me kë? Me Sude. Me Sude? Por ne kemi një tipar të përbashkët, Elif. Këte din edhe ti shumë mirë. Ne të dyja e duam Viratin. Ne luftuam për të dhe nuk u dorëzuam në asnjë moment. Në fund të fundit një burr mund të verbojmë nga dashuria, po jo. Dashuria na bëri të dy të gabojmë. Edhe ti, edhe unë. Gjyshe ime? Firat? Më në fund të erdhi, Bir. Po Sudja, pse është këtu? E unë e ftova atë. Pse po bëhesh nervoz ti?
Nuk jam. Po shkoj që ti shoh pak. Ndoshta nuk mund t'i kthejmë ato gabime asnjëra. Ndoshta nuk do t'jemi kur miq me njëra tjetrën. Por unë dua që ti ta dish këtë gjë. Nuk do të hyj kur. Mesjush. Mua, mos mi thuaj më këto gjëra. Unë i di shumë mirë qëllimet e tua. Me që të ftoj zonjajten. Ha darkën dhe më pas largo. Elif? Mirë se erdhe. Çfarë i ke thënë asaj? Nuk i thash asgjë, ashtu siç të premtova edhe më herët. Mos guxo. Sude, mos më ndo kur ta bësh atë. Mariu. Mos u shqetëso as pak. Fırat, hajde i atë janë darë bir. Dila, Dila, Dila zgjohu tashmë, Dila. Çfarë po ndodh? A ti je me vesh? Çfarë ka, çfarë dëshiron pra? Çfarë po ndodh me fytyrën tënde, ha? Hajde ngriu dhe laje fytyrën. Gjyshi apo të pret në... Trues, përveç kësaj mikja jote është këtu. Për cilën mikja po fleti? A, su dhe është? Hajde se po të presim të gjithë. Gjine? Si e shfirt? A je mirë? Edhe unë shumë mirë jam, faleminderit. Mirë mbrëma, më fali, më kështë zënë gjumi mua. Së u dhe shpit? Mirë se erdhe zemër, nuk e dhja që ishe këtu dhe ti. Mirë se të gjitha, si e ti? Si një bombja mërë. Gjyshe shpirt, mirë mbrëma. Vala shpirt, më në fund e këtyre. Në ke munguar shumë pra, mirë se erdhe. Cila erë të soli ty këto su dhe shpirt? Cila dokumente do të bëni që vëllai im të nënshkruaj tani? Ajo kur nuk është pa dokumente me vete? A mbaron të njëherë puna? Por ajo kësa herë nuk është për këtë vëtu. Unë eftova ata. Mendova të njiheshim pak. Ju keni studuar së bashku, apo jo? Po, ishin ditë mrekullueshme. Aj, gjyshe, sigurisht e ti nuk e di, për këta të dy dhe Alperi, do t'a ktheni të shkollën për mbys. Dhe me gjitha të prapsi dhe shaka, ata u diplomuan me ndërime nga universiteti. Mikja ime, ti u rëndite e para në klasë me daljari, apo jo? Në fakt, le të themi se maduroj Firati, sepse a ishte shumë më i mirë sot. Ti e Elif, cilën universitet e ke mbaruar? Unë kam praktisur në universitetin. Nuk e dija, ma falë. Edhe unë nuk e vazhdova shkollimin e lartë, por shiko krijova një familje. Unë kam një për kaq të mrekullueshëm. Natyrisht edhe nosja ime. Ajo është në krye të familjes dhe pramburrit të saj. Gjithashtu, ajo është organizatorja më e mirë që e kam parë ndonjëherë.
Nëse martohem një dit, mund t'ja besoj dasmën e Lifit pa asnjë hezitim. Ta dini. Por nëse martohesh atë një dit, mos u marto në dhomën tonë të ndenjës mirë, sepse vëllai im dhe Lifi u martuan në dhomën tonë të ndenjës. A duhet të jetë një dasmë me zhurmshme, Bi? Nuk është e nevojshme. Sigurisht. Ke shumë të drejtë, gjyshe. Më vjen që më doli kaq papritur. U ndjeva kaq rehat pranë jush. Ju lutem më falni. S'ka gjë, Bi. Dhe ti je si një vajzë për mua. Faleminderit. Po nëse si ju pa i kam mbaruar, le të kalojmë në pjatën kryesore. Mund ta arrish më veçmisht. Faleminderit të gjithë për gjithçka. Ah, Ginesh? Po thuaj se harova, të bleva diçka edhe ty. Do të pikturojmë së bashku herën tjetër apo jo? Duke se po kaloni shumë mirë bashk. Ne jemi miq të vjetër, apo jo? Sude, po të shoqëroj unë. Ah, prit një minutë. Përsëri, falerit për gjithë shka. Jam shumë e lumtur që të moha. Edhe unë është shobija ime. Dila shpirt? E janë dhe njerë në kompani për një biset? Të garantoj dhe të vi pa tjetër. Elif? Natën e mirë. Shpirti bukur. Të shkom në dhomën tonë. Dali e dashur, ti me dhe sa të tonë në dhomën e saj dhe unë dhe nusja ime të pim një kafe. Hajde, ja vajs, të shkojmë në teras. Koa është shumë e mirë. Hajde, ja. E për shfarë folëm bashkëne, shfarë po përpichisht të bashkë? Shfarë po bëj unë? Jam i vetëdijshëm për atë që po kërko. Ti do të qëndrosh larg gjyshes ime, Elifi dhe Gyneshi. Fërat, mos bëj diçka në çdo lëvizje ime, a nuk e sheh? Jeta vazhdon, çfarë duhet të bëj, nuk i thash asnjë gjë. Asnjë gjë nuk i thash, Bile. Në fakt, i ofrova të paqe, por ajo e refuzoi. Në rregull, s'është problemi. Por gjëja që ti po e bën, është edhe më fyese se kaq. Ti nëse dëshiron, mund të fshish atë natë. Nëse nuk e guxim ta pranosh, në rregull, mos e bëjësh drejta jote. Por mos pritje edhe unë ta bëj të njëjtën gjë. Natën e mirë. See.